Mirëmbrëma miq dhe mirë se keni ardhur në Fake Off me mua dhe Xhenin. Mirëmbrëma. Tani do jemi neve për pak kohë në drejtimin e këtij emisioni pasi bashkëshorti Agonit, pasi betejë gjatë me një sëmundje të rëndë, u nda nga jeta. Ne të gjithë si staf i Fake Offit shprehim ngushëllimet për familjen Llaka. Shpresojmë që Goni të bëhet i fortë edhe t'i rikthehet skenës ashtu siç edhe ai vetoshte. Qeshu palaco qeshu, se vetë shpirti e di se çfarë po heq. Fundi i fare të tyre artistit është që targetoj edhe pse vetë vuan. Vazhdojmë. Ore, se s'te pyeta, se ti ndurës ishe. Kishte tragete falas për në Itali? Tragete falas? E mo. Pse u haporti kështu? Tragete falas do. Kur vajti Rama në Greqi, ne nërse kishim autobus falas për në Greqi. Aaaa! Ju në Durres nuk kishi tragete kështu? Jo, nuk ka nevoj e i, po ti mua më thua, mua po më thua gjithë këto, ka nevoj e i të marrë njërës nga Shqipëria dhe qojnë Itali. E pesa ishte radha, radha gjata për parë zotin kryeministër. Radhe madhe, eh? Ua, jenë vete? Po, radha të maja. Pse më thanua që si kishe vajtu njeri? Po kojte e liga. Po kojte e liga, marë. Ne po i mësojmë italianve, se si të mblidhen ata turma, si që mblidhemi ne. Si mos e respektojnë radhen, si të idhen nga kangjelat. Vetëm për të parë ata. Italian, që se ti nuk merë vesh nga italianve, jepshatar. Jam më shumë këte nga greku. Italian, mblidhen turma vetëm për protesta. Po nuk jam suar në jenë mblidhen pas qeveritarve. E qenë kam popull kota ata. Në të ngordur, ma. Në të ngordur, ma. Tani, kur panë se që bëm neve pas kryeministrit, rrallë dhe mbaja, do fillojnë dhe ata pas melonit, vetëm se do keni halë të mafë. Se ne kryeministrin e kemi të gjatë. E shikojmë. E shikojmë, po me melonit, si dhe bëjt, do mblidhen turma dhe italianve. Pa në gjithin e në karike. Dhe ipin italian dhe për shkallë, shikojnë melonin. Të mësojnë nga ne, po të si au quam të madhin atje. A pak mundi ta shikojmë radhen. Shumë e vrapore. Për qële jo dhe që... Zënë vëndet, bro. Zënë vëndet apo për ramën, bro. Mos jam për ramën, për paramën. Për paramën, bro. Për ta parë kur futet. Se kanë... Për kushtë për një pari që ta shikoj. Aha, duan të zënë vëndet sa më për para. Pa tjetër, pra. Se ne atje në Greqina i bënë ndryshe. I kishin të shënuara. Me në lanë për këto cepë. Ma e madhe Italia. Shme madhe, e? Shme madhe Italia. Ka njerës plot. Edhe, si që tha, i madhi, a i, Zeus i jonë edhe Zeus i gjithë Europës. Italianët, nuk ja kishin i denë se shqiptarët e adhuronin Italinë. Edhe dashuronin në mënyrë platonike. Kur erdhëm këtu, e pan vetë me sytë të tyre. Ta dinin italianët, se sa e duam ne Italin. Do këshin ardhur gjithë Shqipërinë dhe do këshin vajtur ne në Italin. Se vinë. Do dhe do këshin shkatruar dhe Italin. Ja, vajti Rama, ja umësoj. Italianët nuk e kishin fare iden se përtej asaj që dukej. Asaj jashtë nëzjere e njërzore nga umnera e ferit dantesk të komunizmin matan Adriatikut dhe pamje së albanezve që papritur filluan shfaqen në përrugut e Italis si ata figurantët e filmave nga mesjeta duke ecur si të goditur mbrapa kokës dhe duke përsëritur amiko ku do mbanin hapin fshie një shpirt i marrosur më italian se italianit më të flak. Një adhurim deri në vetmohim i një Italie që në mendjen e shqiptarve ishte marrë pamjen e një toke të shenjtë ku gjendej parajsa e kësaj bote. Një dashuri e verbër pa kushte e cila nuk i lindte gjë mangut të gjitha dashurive më të mëdha platonike. Ah, se ka drejt këtu. Ka drejt. Jo, këtu ka drejt në vërtet. Gjitha dashuronim Italinë më përpara. Po e donin. Edhe duam. Po e donin. Edhe e duan, po atere njështë dhe rezikonin. Po kanë rezikuar, vërte. Aje e burt. Gjë e muzikë italiane, apo të këndoje. Jo, ka të drejt, ka drejt ani. Si themi, do gjë. Për qaj do? I do për muzikë, i do për... Për sport. Për sport. I do për art. I do për bukuri, i do për... I do për mod. Mod, për gjitha. I do për makinat. Për qaj? Gjdo gjë. Për femrat e bukura. Femrat e bukura kemi vete. Femrat e bukura. Femrat e bukura.
Ore, e diti kush e ka çliruar Shqipërinë nga paragjykimet? Nga paragjykimet? Edi Rama? Edi Rama. Përveç ati. Pse ka? Më poshtë. Ka Edi Rama të tjerë thua? Populli. Ata që emigruan në Itali. Ma, ata që jipni në pranije, në për... A? Mm. E si? Ashtu doli Shqipëria nga kafazi së keqes. E ti është krenar. Njësoj, si që ju e qliruat, tur Itali, emrin albaneze, nga i kafazi të mërshëm, i paragjykime e poshtruse, edhe Albania jonë, sot ka dal nga i kafaz, ku dhe i pa e ca vitesh, e shikonin me nënshmim, e trajtonin në rastin më të mirë, si një krijes misterioze, dhe në rastin më të keqë, si një qënje inferiore, e mbushur me pleshtat e gjithat qieve, që i bënde të gjithë shqiptarët në Europë, që i bënde dhe ju këtu, në Itali, të skuqeshit, kur i zije emri me gojë, Albania. Sot ka ardhur dita që çdo kush rreth e rrotull jush, në lagje, në punë, e kudo qoftë, nga italianët, kur i thoni Albania, ju thot me zi po presoj me pushime. Dhe ka ardhur dhe dita, kur nëse rastis, ndo njëri që ju shef shtremët, keni të gjitha arsye ta shifni me kokën lartë dhe t'i thoni që e kualkoza. Zdo me thënë Che Qualcosa. Mosh ajo këngë. Che Qualcosa di grande tra di noi. E kuptova. Nëse është pak i thellë. Më dhe në moment një italian të shef në sytë, ti ta këndoj këngën. Che Qualcosa, po. E tha kryeministri, këndoj këngën. Che Qualcosa. E thojni, po saj, Italia, bukur. Putjuni. Ne kur ne i thot kryeministri... Po ja ushan Albanin... Ne para e thot kryeministri dhe... Din! Jo, të shi që ne e fa. Edhe kur yni këshu në përshpia. Ha? Kur yni në përshpia, zgjohet aji zoti shpistoj, Che Qualcosa? Che Qualcosa? Jo, erda se më than. Më than që... Ka të takoj, ti them Che Qualcosa? Che Qualcosa, miko? Erat vogla. Gjera ka këto. Che Qualcosa, e? Nese, që ta dish. Emigrantët tani nuk janë me të skuqur, më. Janë të nëzirë. Nga djeli. Po të skuqur pëse ishin? Jo, ishin të skuqur nga turpi, se kishim ata... Kishim ata që flargun, ata që në nëjnëzim faqen e përbot, ata që në bërin... Jo, ma, se kishin të shkete... Kishim e kokën poshtë. Kur vajtëm fillin fare, neve njërë njavë la ishim atëre. Njërë njavë? Shiz i bën. Po njërë njavë, o të shtunë në djelë. Jo, ne në korë që vazhdojmë, me kemi si tradit, vetëm të shtunë djelë ani. Po e kërshkuam atje, dhe vëzhim, sa pis këta italianë. E kemi ndryshuar, o? Si? E kemi ndryshuar. Jo, ne Europianët po. Të larjes? Jo, ne Europianët po. Po jo, më përpara, di si thoshin... E keni marrë më përpara, ju të dushin. Si thoshin për këta italianët, se po të kalon dhe një italian avër, vinde e mirë, këshu, oho, qaj era parfum, thoshin, sa zhullë, ca janë, ta italianët, hedhin parfum që mos i ndjetë zhulli, parfum, zë shtresa, parfum, parfum, parfum. Me vini mira njeri. Njeri? Nejse, do ndi një flamujt që të shohë gjithë Europa. Kape flamullin? Jo, ti e ke Amerikan, lare. Jo, kam Amerikan. Pu, po, ne jemi më, ne Shqipëri-Amerikë bashkë jemi, ja. Ja, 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 ja. Bashkësia qodhë gjithmonë pran jush, pran familjeve tuaja, të afrëme dhe miqve tuaj. Rovë Shqipëria dhe Shqiptarët, viva l'Italia e viva në l'Italiani. Ha, e bugur, Che Qualcosa. Che Qualcosa, që? Viva Italia. Për gjitha ta që nga shohin anë mba në Europët. Ka dhe italian. Italian? Italian? Puro? Puro. Italian. Puro sangue. Ni hao. Ni hao. Puki, që përshëndet këshu së japonez? Këshu ullë në gjunjë? Apo jo? Jo, jo. Nuk ullë një Italia, në Greqi ullë, nami. Po, ka qeni lodhur në Greqi? A, ishte lodhur nga rruga, se këtu bajti me avion, ande erdi me makinë. Pa edhe të lodhin ata në kap shtico bërë, shumë kontrole, shumë, s'kanë besim ata greke. Pse me autobus i kurama? Me autobus? Me autobus për t'i renë më lirë. A, po i bje më lirë. Kështë në të rata shqiptar që bajte. Kur sen, i bje më lirë.
E po si tha Çani ashtu. Ç'a tha Çani? Shqiptarët nuk duan më tha as buka, as jetë. Duan. Duan vetëm statujën e Ramës që ta puthin. Ha? Ku do e vendosim? Shiko, që kemi ngelur pa putur, kemi ngelur. Vim Vërdall, në për Tiranë, në për Durrës, në për ku di unë, s'kemi këtë puthim. Ku t'ja vendosim statujën, them? Ta e që matë Skënderbeun. Vërtet, ajo do s'në bëjmë kod e kemi atë. Ama kod edhe ka dalë nga moda, për me kalë. Po qëti puthin të që këmbët e kalit dhe puthin? A i shkon atje, është a i, është statuja. Ata e prekin e puthin këmbët. Mjaft më kërkuat buk, ushqim për njerëzit. Njerëzit nuk duan vetëm buk dhe ushqim. Duan statujen të puthin. Ta puthin për zgjallin. Po Çani nuk e di që në Shqipëri është rritur mirëqenja, kemi filluar lajmi me ujë glina. Da, jo, e. Da. Hajde, do na bëjë një kështu. Në një vudi, në naskuqesh. Do të naskuq një vudi. Una birat, me gjithë nga lajmi. Gjeti punër më të vështirë, këtë api birat. Dikur këtone, i manim këshu, në bufe. Ore, që e kual kozande nga guzhina, apo jo? Që? Si, këtë më thuaj. Që vudi aja, që bira e lbar, që glina këtu. Që glina, vudi i publicitet mondo, sa të skuqemi a dy salë që qene. Ti bëj zgarë mo? Zgarë? Bërë më të mira, zgarë. Zgarë. Po plot, ha? 20.000 veta më thanë që ishin. 20.000? 20. Pak? Pak? Duhet kishin qenë më shumë. Se sa donit jo? Duhet kishin qenë 100. Jo, këta 20.000 them që i kishin letrat italiane, do me thënë këshin marrë pashaportën italiane, shqiptar që këshin marrë pashaportën italiane. Ha, ti po thua. Kishte dhe ishin dhe catë të tjerë 20.000 që janë duke bërë dokumentat. Aha, janë nga të paregjistruarit. Janë nga këta më që punojnë zezë. Aha, qartë. Po them, këta të deklaruarit më burë. Po nga administrata kështë, Mark Sarave? Nga administrata Italisë. E Italisë, kështë e Mark. Nga ky qyteti në Itali, si e ka ky qyteti Divjaka. Divjaka? E. Më se diti që është ai qyteti aty në gjithën me Milanën. Kavaja mërë... mërë kryq. A Kavaja kështë mërë? Qyteti Italisë është Kavaja. Divjaka. Qa është? Mitingashët, thot, dhe gjojeti, kryetarja e PS Kavaj, Marinela Aliaj. Ore, pëse më duke si emër shqiptar ky, Marin... Marinela është emër italian, po. Ky Aliaj, si shqiptar duket. Rektori u shpirtit shpend Barameta italian është, italian. Sonila Peza është fshat në Itali në Edit. Është afër Napolit. Po, është afër me Napolin. Drejtoresha e spitalit Kavaj, të thash, Kavaj. Po pra qita Kavaja. Qita di Kavaja. Dea Qari, drejtoresha e shkollës nënvjeçare Rilindja. Rilindja. Ka shkollë nënvjeçare në Itali Rilindja. Bore. E marrë nga ne. La Rilindja. Pari Gjihani në prefekt Qarku. Evo. Të që nga një italian puro. Sidomos kjo nga Peza. La Peza. La Peza. Peza është ajo... është nga La Peza. Peza është ajo që... këshu? Ajo është La Piza. Êshtë Piza. Kjo është La Peza. Po mirë pa se nga ne e kanë marrë ata. Po se... kishim ne Pezën edhe e bën Piza. Po mu po është La Peza i italishtë. E. E është La Peza. Be, dhe më italian që e nga... pëse i nga tronë kjo Berisha? Po të thotë kjo që pas kanë qenë administratë. Ata e që nga një italian puro. Po dhe vetë Berisha është gjysë italiani për atë punë. Po daj. Dhe i kanë kotë. Kotë, fare. Një hakë, një hakë. E Rama një Itali si padrino, tha. Si padrino? A i ka përzen shqiptare, tha. Që a fut kotë, më kuj përzuri shqiptare? Si tha, a i kënje vetë deshën. Edi Rama një Itali, shkoj si padrinua, si hajduti me i mafë, i popullit tëmë. Të dhënat e vërteta, të regjistrimit për gjithë shëm populatës, të cilat nga tetori gjersot, me falsifikator, përpiqesh, ti shtosh, ti manipulosh, në kohë kur ato të regojnë, se sot në Shqipëri jetojnë 1.420.000 shqiptarë. Shpopullimi është akti më makabër, është krimi ytë madhor i njerëzimit kundër shqiptarëve. O, 1.400.000 bodhe. Shumë jemi. Bodhe. Mendoj t'i kine ca. Bëjmë 1.000.000. 1.000.000, i kje edhe ju 400.000. Po.
Apo i kemi neve që ti paksojmë? Po se, duhet i ikin këta që të rritet mishenja për ne, po këta se kuptojnë. Po. Ikni ju, ata që ngellën, do anë me lukë kloriri. Italia ka vënd, këto tjerat kanë vënd, ikni që do bëni këtu. Nuk u mësu. Po se Lara ama, po nuk të Lara ama të flasë shkëshu. Tha, disa gojtë thonë, tha, gojtë liga. Të, e kishe për Salion. Mm, se unë s'duhet të vija këtu se ka nikur 1 milion shqiptar. Gënjeshtër e turpshme. Jo, gënjeshtër është, një 1 milion e 100. Ka nikur 1 e 200. Po. 1 e 300. 1 e 400. 1 e 700 do i ke. Isa goj nga ato që ju e njini mirë. Thoshin këto ditë që unë nuk duhet vija këtu. Sepse në udhëgjën time pas ka nikur nga Shqipëria 1 milion shqiptar. Kjo e 1 milion shqiptarve të ikur 10 vjet e fundit. Është një gënjeshtër e madhe, e ligë dhe e turpsh. Po, e vërtetësh, ka nikur edhe në këto 10 vjet shumë shqiptar. Shumë më tepër se sa janë këthyre. Është e vërtet. Por Shqipëria e ka të ndisur në 1.5 milion banorë. Shqipëria e narkoshtetit, Shqipëria e mbytur në detën e korrupsionit, Shqipëria ku s'ka as punë as shpresë, është një Shqipëri që ekziston vetëm në humnerën e atyre gojve, të cilat e përndjekin tokën e fëmijëve të Shqipërisë, kysh kur Shqipëria shpalli pavarësinë në vitin 1912. Që prej asaj dite, më të ligj e armiqve të vet, Shqipëria i pati gjithmonë nga radhët e Parisëve. Ka një farë të drejtë. Jo, e di ai s'flet kot. Jo, ka një farë të drejtë. Po e di sa ai është në pari vet. Jo, jo, mirë e ka. Aty e ka mirë. Po ha as diskutoj që e ka mirë. Ore, po që çove 1.5 dhe çove. E riti vet se 1.4 thaj. Ne, 1.4. Mendosh, po ky tha 1.5. Jo, mirë, rumba kosë, rumba. 100.000 veta, që janë 100.000 veta. 100.000 veta Elbasan. Po. Ja ata që janë aty. Ore, të pyes në konfidencë. Po mos i thua njeriu. Sikur u shtyn prap këto të dhënat e censusit për të dalë. Mortje që s'ta dëgjove? Që? Nuk të nxirim. Po, 1.400.000 do nxirim. Fillëm kohërën e namit. Sa haqa, më shtetë? Pa haqa. Nuk të është e flisë të e berish? E, aha. Po, të ashtë i ta rrugullojmë. Mundi prie këta, mos se gjojnë ato. Po, të nxirim pak një 2 milion, ose 1.400.000 shtu. Na përzenen e të dyve dhe pastaj me Kadorini, po. Shtu, po. Do pjesi mirë popullin, se mos ja fusim kod dhe të dyve dhe Berisha. Po çan do të çem, do ta çem Sonin në Itali. Sonin da në Itali. Po ti ja popull. Ah, që nga natje. Në Europë. Sonin futja ande nga Milano. Po mi pyet këta, ç'a ç'a ka ngelur këtu rreth e ç'a. Edi Rama tha nga Italia. Nuk është e vërtet që kanë ikur 1 milion shqiptar prej meje. Ja. Po kush e ka dëbuar? Neve. Ti e on. Kanë ikur prej meje. Ja prej meje, ja prej Ramës, prej një kanë ikur. Po mi shqiptar kanë ikur gjithmonë. Ha, po kanë ikur, po. Nga qefi, nga qefi. Po mi pra dakord. Ska ngranësi pra, ska nga sjetë, nga sprunë, nga sasë një gjallë. Edhe kërkën e gjë më të mirë ne. Për të mbije toa. Po që ishin atje në atë stadiumë, që ishin kunguja, a njerës? Po, po se ka mu fajnë. Kush e ka fajnë? Po pra ne. Po, e ka fajnë qeveria, me në krye Edi Ramën. Qiko, para kërë e me njësë kemi pas e qeverit të tjera. Po njësoj janë gjitha, po po që buni breziri, ku breziri, shkojnë një shtetit, dvinë më këtu ta da drejtojnë këtë vënd që ka beku për e nia. Që qa djeli që kemi? Po për dje dhe uje, dete, gjitha në kalon zotë, pas në kalon zotë i men. Po ta që me thonë të drejtën a i varet se si e ka numërimin, se si i numëron. Problemi është ta gjykosh të madhin, do të gjykosh vetë vetën. Ne ja kemi dhënë atë mundësi. Ne ja kemi lënë të vjedhi, si thaj, tha, kur vjedhi madhi, tha i vogli qarë bënë, tha. Minë tha marin uratën dhe harron që minë që a bëjnë poshtë të shemi nga lanë nga lartë. Gjdo vjedhi është piramid, gjdo kontrol është nga lartë poshtë. Kurse vjedhi është nga poshtë lartë. Unë jam profesionist, si kur biznesin që bënë të Rama. Profesionist në vjedhi? Ma saksej në monopol, disa njerëz që i mbanë në pushtet, për interesat e veta, dhe t'ishte tamam treg i lirë, atëre dhe ishte knajsi. E me gjitha të në mbjetojmë në kushtet e mbjetesis. E ju si me ndone? Ka një kërë e dërëndës. Nuk ka një kërë e dërëndës? Ja, s'ka një kërë. Ta e pra? Ka është mashtrim. Po që i bëgdo mashtrim e në faturë të kërë e ministrit? Po, këto mashtrim e ti i bëjnë nga këta që janë të pëka nga gjithë dhe më të krau. Ata që duhet vinë pushtet? Që duhet vinë pushtet, sa me shpejt, po nuk vinë do të pushtet ata. Me këto që punë që i bëjnë në takësu, nuk vinë do të pushtet. Ja. Se mos bashkojen njëri me tjatin, pa vasi ti i djathë, unë jam i majtë. Se mos bashkojen mu me tjë, dhe më të këtë poplë të gjilë, 30 vjetë.
janë dorë ministri po bën shumë mirë, edhe qeveria është shumë mirë. Rama sa nga Italia që nuk është e vërtetë sa që kanë ikur 1 milion shqiptarë. Jo, është vërtet ai, pa ai bërithirri që të kthehen në Shqipëri, sepse Shqipëria ka ndryshuar shumë që para disa viteve kur qeverisë nga tjetër qeveri. Kryeministri nga Italia sa nuk është e vërtetë që kanë ikur 1 milion shqiptarë prej meje. Kanë ikur prej të gjithë, edhe prej Ramës, edhe Berishës, edhe prej Mendës. Se po të kishin ikur vetëm prej Ramës, atëherë do ishte ai vetëm i vetëm në politikë. Po kur e shikon atë tjetrin që dalin dhe thotë Sali Berisha, del dhe thotë në majtë pallatit, jam Sali Berisha, unë o budallënj, dhe Ilir Meta, jam Ilir Meta, unë o super budallënj, si mos ikin shqiptarë. Nuk janë vetëm për Ramën. Rama është pjesës e keqes, edhe Velije dhe Bashës dhe gjithë. Pajtojeni? Rënsi ka mërësa ikin se sa vinë, nuk ka rënsi fare. Qa ka rënsi atër? Rënsi ka kanë ato që rrinë këtu. Ju si e komentoni? Fajin ngele gjithmonë një tim. Ngele të tim? Ka është shablon nga. Po pra. Ja me ndërë. Ja da fort me. Ja, falim dhejit që. Po, ore, këta nuk kanë kuptuar një gjë që një shqiptar është sa për 10. Po, kur ta mësojnë ata këtë... E, do ikim e ne. Ne do ikim, po ta falenderojmë pak Zenitin. Po për Zenitin e ka fjallëm. A, mërë ti se tash të do i ke fare në Itali. Po në Itali po me Zenitin. Një falenderimi veçantë për sponsorin ton Zenit Travel, i vetmi vënd në të cilin mund të rezervoni një eksperiencë unike për udhëtimet tuaja. Falenderi Zenit Travel që na i bën udhëtimet të jenë vetëm një klikim larg dhe me ofertat më të mira në treg. Falenderi. Futi një publicitet, anim. Grazie, që kualkoza. Mirë se vini në këtë Çek Valkoza. Po tre, tre ore se tu bëj mendja Çek Valkoza me ti. Çek Valkoza tre. Ore. Ore. Dole ti për vjelje e qeshisht? Qeshisht. Qeshisht. Të qeshive. Çek Valkoza. Ja çe. Çe si thon qeshive italisht? Ku ti je qeshit më në balkon ti je? Pse nuk bën në Durrës? Në balkon jo. Balkon nëse diskutojmë gjithmonë, është pem. Po ku ti je që gjithu? A ti më në një kodër, s'keni ju pyllë orbital si që kemi në këtu në Tiranë? Ja, ja, jemi duke e bërë pyllin orbital. Erisa, Gjigjo, e pëllës, e di që është pëllëja? Pa, ti ja e liris, jo, ti ja e liris. A, sa si që plëns më pëllë. Po vilë të që shi, sa me pak mundo. Sa sa dhe i kokër. Pa e shkajta pëse lodhët. Pa i bli i dyqan. Pa ka vajtur me 9000 lek kilja. Jo, jo. Zë e se fash. E, kujdes, qik. Qek, pa, koza. Të do thua shti që ajde mëse këta të pëllës janë pa pun të anje dalin për të vjel. Jo, e ke gabim. Edhe vet e viskushi kishte dal për të vjelur sheshi. Për të vjelur? Vjelur. A, vjelur. Vjelur. Për të vjelur kam vjelur gjera tjera. Kjo i mërë me gjithë lule. Në një zemur me gjithë trumën. Vetëm kokërën, vetëm kokërën. Të godoleshit. Si do është unë të godoleshit. Kur të shkonin treg, ta dini që këto janë qërshit më të mira. Ja. Këto janë me 11. Po, bo. Këto të godoleshit janë 11 kilja. Ta një, për i të kur i gjithë gjithë ata, kur qëshesin qërshit, ajde qërshit godoleshit. Ajde qërshit godoleshit. Do bërë vetëm Godoliçi do këtë gjë. Po është edhe sezoni lulështrydheve me stadion. Lulështrydhe kush po? Lulështrydhe. Drevza? Drevza. Çe qualcosa? Çe qualcosa? Non çe qualcosa. Si do bëjmë? Kush do të vjeli lulështrydhet apo dali erit e pylli orbital? Ma se ka kush i vjeli lulështrydhet? Ka. Pastaj s'ka nevojë se këta i kanë lulështrydhet brenda në staf aty. Ah, kryeministri ka në staf. Aç. Më duket se kanë më shumë pjeshkë se sa lulështrydhe, po hajtë. Ka dhe lulështrydhe. Do ta mbyllim. Si. Çe qualcosa? Si. Non çe qualcosa. Non çe qualcosa, ne ci vediamo domani. Domani, edhe domani stasera. E. E sa shmi? Që unë me italishtën jam... Këtë fanë pitën. Bile mondo. Notën e mirë në gdhifë shishtosh. Ciao. Ciao. Caro mio. Ciao.